Ushtria izraelite e pobën gati përgatitjet e fundit përpara se të nisë ofensivën e saj në territorin e Gazës, ku deklaron se do të shkatrojë militantët e Hamasit. Mira ushtar, rezervist, tanke e mjetet të tjera të sofistikuara ushtarake janë pozicionuar në kufi në pritje të urdrit për të sulmuar që pritet jepet nga momenti në moment. Synimi kryesor i ushtrisë pritet jetë eliminimi i grupit terrorist, shkatrimi i bazave të tyre, por edhe lirimi i pengjeve të cilët mendohet të jenë mbi 200. Prej dy javësh që nga sulmi i militantëve në territorin izraelit, ushtria ka bombarduar çdo mbrëmje tunele të Hamasit dhe madje edhe pikat e Hezbollahut në Liban. Pak ditë më parë, trupat u vizituan nga kryeministri Netanyahu dhe ministri i brendshëm, të cilët falenderuan ushtarët për gatishmërinë dhe ju kërkuan atyre që të luftojnë si luan. Ofensiva e Izraelit këtë herë, sipas ekspertëve ushtarak, pritet të zgjasë në kohë dhe të sjellë një ndryshim të historisë në lindjen e mesme, e cila është në pikën e vlimit të një konflikti që mund të përhapet. Situata në Gaza paraqitet tepër e rënduar dhe kjo si pasojë e vendimit të Izraelit për të ndërprerë furnizimin me ujë, energji, karburante dhe ilaçe. Izraeli ka urdhëruar largimin e civilëve nga veriu i Gazës, ku pjesa më e madhe tashmë e ka zbatuar këtë ultimatum. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.